Solla ku kur ne themi ndërkombëtar dhe ku ju pra keni këto qëndrime, kashin ndërkombëtarve. Ndërkombëtarët kanë paralajmëruar se do të bëjmë pjesë. Jo do të bëjmë, po do të ndjekim nga afër komisionin antikorrupsion të Fatmir Xhafaj. A duhet marr pjesë opozita në të? Ka pasur shumë debate këtë temë, nëse duhet apo jo të marrë pjesë opozita. Unë parimisht kam qenë jo vetëm unë, por çdo kush, kemi të provuar tani më se sa herë që opozita ka lëshuar hapsirë institucionale, apo s'ka qenë dëshmitar zhvillimeve nëpër institucione, ka dalë gjithmonë e humbur. Pavarësisht sa e drejtë apo jo ka qenë në protestat e saj. Kështu që mendoj edhe në këtë rast në debatin që kemi bërë gjithë, qoftë hapur, qoftë në grup, me pjesëmarrjen apo jo, kam qenë gjithmonë skeptik. Kur dëgjoja që e refuzojnë, bojkotojnë, kam qenë skeptik me suksesin e një bojkotit. Dhe në fund çfarë rezulton që duke bojkotuar, ne sigurisht mund të ekspozojmë një të drejtë apo një shqetësim që kemi, por duke bojkotuar, ja lëmë në dorë palës kundërshtare të bëjë çfarë dojë. Pra kam qenë të paktën në 50% në favor, në dilemë se duhet apo jo të merrni pjesë. Sidomos tani me garancinë, me kërkesat e përsëritura dhe me garancinë shtuar të ambasadës së bashkuara, që do të monitorojmë, madje do të jenë pranishëm në atë komision, unë mendoj që kjo është një garanci shumë e madhe për opozitën. Dhe mendoj që pjesëmarrja në komision duhet të vlerësuar seriozisht. Në rast se faktorin ndërkombëtar, dhe kur them faktorin ndërkombëtar, më rëndësish në ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, garantojnë praninë në komision dhe monitorim të çdo procesi që mund të shkojë të dëmtojë apo të devijojë raportet e gjyqësorit, drejtësisë, apo çdo lloj aventure që Rama mund të bëjë, në rast se Shtetet e Bashkuara garantojnë prani dhe monitorim, unë mendoj që ka kushte që dhe opozita ta vlerësojë rikthimin apo pjesëmarrjen në komision.